Popër që afon personin i cili a shpëtoi jetën 2 ditë më parë. Kjo e mëshuar ishte në gjumë në momentin kur një zjarë kishte kapluar strehën e saj në fshatin Plemetin. Por kjo 26 vjeçari i cili banon në këto baraka kishte lajmëruar të njëjtën që ky vend ishte përfshir nga zjarri. Pi kokra gjatë natës dhe pastaj nuk mund të shoh qartë. Atëherë unë nuk kam dëgjuar asgjë kur është djegur objekti. Unë kam dëgjuar kur kam trokitur në derë dhe atëherë jam zgjuar. Atëherë ma ka thyer derën ky djali dhe pastaj më ka treguar që nuk duhet të friksohem sepse është djegur diçka dhe më ka larguar jashtë. E pas kësaj ngjarje ai u thotë që tash tutje do ta konsideroj Muhamet Berishën si djalë të saj. Imam jednog sina, on mi je sad drugi. Ne kam një djalë të dytë. Ky funde tregon që të gjithë ishin në gjumë në momentin kur shpërtheu zjarri. Ai shprehet që meqense njëra nga shtëpizat është djegur komplet, vajza që strehuaj aty është dërguar në Lipjan. Po kanë qenë në vesh një qikë edhe, dhe më thonë që zonja u gjindol një ashtë, ishin kone 3 vetë, dhe më thonë mrena, ishin kone 2 djeme dhe një vajzë. Edhe ata minë zi kanë dolë pi gjomit. Por kë nuk është rasti vetëm kur këto baraka janë përfshirë nga zjarri. Nuk është e porë herë kja që kanë dollë, dhe më thonë u djekja. Kjo është e trete herë, po pak e porë në dytën e kur u patë kollë, dhe më thonë i kina rinjë goti ka pështu. Prandaj banorët shprejën të dëshpruar me institucionët të cilat nuk ju kanë dalur në ndim. Komuna s'ka gojnë i hiqë. E ndim atyre gjatë së shtunës ju ofroj dikush tjetër. Ga një organizat jo qeveritare gjatë ditës ju dërguan veshmbathje për shkak të nevojave që mund të kem banorët pas zjarit. Kur e kom kuptu që familia është djeg, ka kaplu zjari, atër e kom marrë teshat me vetë kontributemin i kom pluktu. Kjo është ajo që sotok pak mi a letu këtë gjendje. Nga policia e Kosovës është thënë që në vendin e ngjarjes kanë dalë një sitët policore dhe zjarfikse të cilët kanë shuar zjarin.